Vetëm për 11.900 euro. Citroën, Créative Technologie. Citroen i ri C3 Picasso dhe Spacebox. Citroën, Créative Technologie. Citroën, Créative Technologie. Citroën DS3. Vetëm 3000 lekë me TVSH. Një botë plot dashuri. Nuk ka si What's Up. Një botë plot mundësi zgjedhje. Jo, prit. Hyr në WhatsApp.al dhe merr dhuratën tënde. WhatsApp, çdo gjë është e mundur. Vetëm përgjigju me po mesazhit konfirmues. 50 lek me TVSH. WhatsApp, çdo gjë është e mundur. Një botë plot teknologji. Një botë plot mundësi zgjedhje. Oh, Pasha. Një botë plot komunikim. Ka shumë dhurata për të fituar. WhatsApp, çdo gjë është e mundur. Një botë plot komunikim. Çdo pjesëmarrës në aktivitet do të përfitojë dy uniforma zyrtare të AC Milan, një botë plot futboll. Të dërgo SMS me tekst 2000 në 55 412. WhatsApp, çdo gjë është e mundur. AMC, e shohim botën si ti. Vetëm 600 lek me TVSH. Një botë plot mundësi zgjedhje. Një botë plot ura komunikimi. Hyr në WhatsApp.al dhe merr dhuratën tënde. WhatsApp, çdo gjë është e mundur. Erda, pse tjetër? Vlen për një sasi të limituar. Euromax, zgjedhja juaj e parë çdo ditë. Biskota Cadbury, 150 lek. Euromax, zgjedhja juaj e parë çdo ditë. Në 29 lek. Euromax, zgjedhja juaj e parë çdo ditë. Euromax, zgjedhja juaj e parë çdo ditë. Energji elektrike në çdo moment. FMT Group në rrugën Hoxha Tasim Tiranë dhe Fushë Kosovë Prishtinë. 15 vite Lori Cafe, shija e pasionit. Më 2 maj në Top Channel, shorteu i madh nga Lori Cafe. Ai do të pushojë të ftohurën menjëherë. Që të jesh i shëndetshëm, gjithmonë sigurohu të kesh Gripostat C. Uji Trebeshina, vlerë për jetën tuaj. Uji Trebeshina, vlerë për jetën tuaj. Megatek, bëje mirë, bëje vetë. Dermolife, e bukur përjetësisht. Do të përfitojnë edhe 1000 lekë të tjera menjëherë. Vodafone, power to you. Vodafone, power to you. Dyqanet Vodafone, gjithmonë një hap pranë jush. Vodafone, power to you. Dyqanet Vodafone, gjithmonë një hap pranë jush. Vodafone, power to you. BlackBerry Smartphone, fjala e fundit e teknologjisë për të komunikuar me të gjithë. Vodafone, power to you. Vodafone Club, komuniteti numër 1 në Shqipëri. Vodafone, power to you. Vodafone, power to you. Fitoni në dyqanet Vodafone, gjithmonë një hap pranë jush. Do ta firmos edhe unë kontratën? Vodafone, power to you. Të realizojmë ëndrrat tona. Vodafone, power to you. Vazhdojnë uljet në City Park. Memorizoje kalendarin e festave. Jetoje pranverën në City Park. Në City Park. Orët jetohen në City Park. Kjo ofertë vlen vetëm për abonimet dhe riabonimet e bëra më datë 24 janar 2010. ABC News në platformën tokësore dhe satelitore të Digitalb. Vini and Food, arti i të shijuarit. Vini and Food, garancia e verës që ju zgjidhni. Luigi, tani dhe në Shqipëri, me qendrën në City Park. Duke paguar vetëm 500 lek në muaj, Al Telecom, lidhja më e fortë mes nesh. ADSL nga Al Telecom. Al Telecom, lidhja më e fortë mes nesh. 2 mega për 999 lek, përfiton modem dhe instalim falas përtej limiteve. Al Telecom. Për të ndjerë afër ata që ndodhen larg. Alb Telecom. Nxitoni të abonoheni me Al Telecom ADSL dhe ne do t'ju dhurojmë instalimin falas. Al Telecom, lidhja më e fortë mes nesh. Bëhu pjesë e shorteut dhe jeto ëndrrën. Alb Telecom, lidhja më e fortë mes nesh. Keni nu dhe mu. Al Telecom, lidhja më e fortë mes nesh. Të vi në postën tuaj elektronike çdo muaj. Al Telecom, lidhja më e fortë mes nesh. Çdo muaj. Al Telecom, lidhja më e fortë mes nesh. Të gjithë mund ta mësojnë në detaje faturën e tyre. Al Telecom, lidhja më e fortë mes nesh. Duke përfshirë tarifën fikse mujore dhe TVSH. Flisni pa kursyer. Alb Telecom. Për më shumë informacion vizitoni faqen e internetit www.altelecom.al. Al Telecom, lidhja më e fortë mes nesh. Zo me kohën tënde. Yes. Vallëzo me verën. Eagle Mobile. Smooth. Super Rini Ring, si asnjë tjetër. Numrat Eagle, si dhe përdorimi i Facebookut dhe emailit falas. Super Rini Ring, si asnjë tjetër. Vallëzo me kohën tënde. Abonohu dhe emrin e skuadrës së preferuar dhe do të përjetoni momentet më të bukura të ndeshjes. Eagle Mobile. Duke dorëzuar kartën rimbushëse të përdorur, sa mirë sikur dhe të tjerët të mendonin për ju. Super Rini Ring, si asnjë tjetër. Bli 2 Nescafe 3 në 1 dhe merr 2 falas duke dorëzuar kartën rimbushëse të përdorur. Sa mirë sikur dhe të tjerët të mendonin për ju. Super Rini Ring, si asnjë tjetër. Duke dorëzuar kartën rimbushëse të përdorur, sa mirë sikur dhe të tjerët të mendonin për ju. Super Rini Ring, si asnjë tjetër. 30% ulje duke dorëzuar kartën rimbushëse të përdorur. Sa mirë sikur dhe të tjerët të mendonin për ju. Super Rini Ring, si asnjë tjetër. S'ka askund. Është e veçantë, sepse abonentët Eagle Mobile janë të veçantë. Individual mund të flasin me numrat fiks për vetëm 7 lekë për minutë. Eagle Mobile. Fitoni 3 muaj internet pa limit si dhe 30 SMS falas në muaj. Eagle Mobile, në çdo kohë, në çdo vend. Kjo reklamë s'ka njerëz, të gjithë flasin në telefon. Me Super Rini Ring flit falas gjithë fundjavën. Super Rini Ring, si asnjë tjetër. Ndjehuni dhe rrituni të sigurt me ne. BKT, ne jemi gjithmonë këtu. Po, zgjedhja i takon punonjësit. Paga ime nga BKT, shumë përfitime në një. BKT, ne jemi gjithmonë këtu. Shë. UFO University. Aty ku fillojnë idetë. Karta ime është shoqëruesja ime e pandashme. Alfa Bank, gjithmonë të sigurt, gjithmonë bashkë. Dhe për më tepër, ju jeni të lirë të tërhiqni kurdo paratë tuaja. Alfa Progressive, depozita që ju shpërblen çdo muaj. Duke filluar nga 177 euro. Alfa Comfort. Kështu quhet shtëpia jonë. HV, zgjidhni cilësinë. Edhe unë, edhe unë, edhe unë. EHV, zgjidhni cilësinë. Be part of the shining side. Alfa Cable, operatore Alfa Cable, Alfa Cable, operatore kabllor i kryeqytetit. Ilicia Kag Shipping Durrës. Ky bashkëpunim sjell në shëndetësinë shqiptare cilësinë, standardet dhe teknologjinë ndërkombëtare. Vizitoni Ardeno, plotëson çdo kërkesë për arredim dhe mendon për rehatinë tuaj. Lajmi pëshpëritet vesh më vesh, Tirana Bank, tani mundesh. Sepse luksi juaj është Deluxe. Sepse luksi juaj është Deluxe. Lyej vetëm me Deluxe. Lyej vetëm me Deluxe. Kjo shtëpi ndriçohet nga Artemide, përfaqësuar nga ABS. Kjo shtëpi është mobiluar me Shadow Dax nga Brunes. Brunes, gjeni atë çfarë ju kërkoni. Edhe 20% ulje. Zgjidh Brunes, gjeni atë që ju kërkoni. Star Airways, fluturojmë bashkë. Fibank, cilësia vjen e para. Me komision zero, Fibank, çështje banke. Depozita 3. Fibank, cilësia vjen e para. Karta Fibank, për çdo rast dhe çast. Jeta e kënaqësisë perfekte. T'i gëzojmë së bashku. Airways, merr frymë thellë, fillon nga e para. Orbit Professional pastron dhëmbët në një mënyrë që vërtet e ndjen. Provoni Orbit Professional të ri me aromë shalqi. Pastron dhëmbët në një mënyrë që vërtet e ndjen. Orbit Clean i ri me lëng në brendësi ndihmon për të pastruar mirë dhe vende më të vështira. Max, shije maksimale, zero sheqer. Për të gjithë produktet 1.5 litërshe, freskoni botën tuaj me Pepsi. Të prodhuara me fruta të zgjedhura të natyrës. Fruktal, në bashkëpunim me natyrën. Uji që na bashkon. Kjo ndodh vetëm me Glina. Dhe magjia vazhdon. Nescafe Frappe, kënaqësi pa fund. Ivi, sillu natyrshëm. Pse? Amstel, se kështu ju pëlqen. Erika Doimo Domus, detajet që bëjnë diferencën. Ti e di çfarë do, ne ofrojmë çfarë duhet. Celular 068 60 22 373. Starline Energy Drink. Cilësia na diferencon. Emri im tani është Societe Generale Albania. Societe Generale Albania, së bashku për të ardhmen. Universiteti i New Yorkut në Tiranë. Master shkencor në Universitetin Marin Barleti. Zgjedhja jote është e ardhmja jote. Jam 18 vjeç dhe zgjodha Universitetin Marin Barleti drejt së ardhmes time. Universiteti Marin Barleti. Zgjedhja jote është e ardhmja jote. Mund ta gjeni në farmacitë tuaja edhe në Kosovë. Nëse nuk do të merrni ndryshimin, Danone do t'ju rimbursojë paratë. Vihet re nga jashtë. Posta Shqiptare. Ne jemi pranë jush. Internet falas. Dhuratë. E qeverisë shqiptare. Ne jemi Posta Shqiptare. Në 067 20 64 411 ose agicons.com. Rezidenca Kodra e Diellit, shtëpi e financuar me interes 6%. Ama espresso per gli amanti del caffè. Ama espresso per gli amanti del caffè. Ama turke, kafeja ime e dashur. CEZ Shpërndarje, i japim energji jetës suaj. ProCredit Bank. Shtëpia juaj jemi ne. Top Line, stil në arredim. Shijo jetën me lehtësi. Festo me Woody. Dajti Tower Belvedere Hotel. Emblema e dëshirave tuaja. Qumështi UHT, zgjedhja e duhur, e shëndetshme dhe e përshtatshme. Qumështi UHT, zgjedhja e duhur, e shëndetshme dhe e përshtatshme. Qumështi UHT, zgjedhja e duhur, e shëndetshme dhe e përshtatshme. Qumështi UHT, zgjedhja e duhur, e shëndetshme dhe e përshtatshme. Garnier Color Naturals. Kujdesuni për veten. Garnier. Nxitoni, sepse në Neptun çdo blerje kushton më pak. Për më shumë vizitoni www.neptun.com.al. 5 vjet garanci për të gjitha modelet LED LG deri në fund të dhjetorit. Televizorët LG 3D i gjeni në të gjithë dyqanet Neptun. Nxitoni të përfitoni tani, sepse në Neptun çdo blerje kushton më pak. Për më shumë vizitoni www.neptun.com.al. Për çdo laptop, kompjuter të blerë në Neptun, një muaj internet plus modemin plus instalimin falas, sepse në Neptun çdo blerje kushton më pak. Kjo ofertë është e vlefshme deri më 31 dhjetor. Raiffeisen Bank. Fitoni çdo sfidë. Celio, tek QTU Tiranë dhe QTU Vlorë. Celio, tek QTU Tiranë dhe QTU Vlorë. Tylol Hot. Largoja gripin ditës tënde. Mund ta gjeni në çdo farmaci pa përshkrimin e mjekut. Grupo Edil Centro. Për një shtëpi më të bukur, që vlen më shumë. Grupo Edil Centro. Për një shtëpi më të bukur, që vlen më shumë. 100% natyrale. Lufra, lider në cilësi. Olivia, çdo gjë që keni kërkuar për zyrën tuaj perfekte. Perwoll Magic i ri, me efekt zbardhues dhe rinovues, e bën të hirtën të bardhë si të jetë e re. Të pakrahasueshme, Amita e re luleshtrydhe. Amita, jeto. Oil. Powered by L'Oreal Professional. E harruat? Mos u shqetësoni. Intersig është edhe në aeroportin e Tiranës. KMY Tradita shqiptare. Segafredo. Piacere espresso. Punonjësit tanë veprojnë për mbrojtjen dhe përmirësimin e rrjetit elektrik. ÇEZ, OSSH, punojmë për të ardhmen. Tuborg, open for fun. Tuborg, open for fun. 330 ml, vetëm 80 lek. Nga Tuborg, open for fun. Si dhe 50 minuta me Amerikën dhe Kanadan me çdo numër fiks apo celular. Dhe kryeni pagesën e legalizimit të shtëpisë ose pronës suaj me bono të privatizimit. Banka Credins, ne flasim gjuhën tuaj. Një pllaketë të artë 24 karat. Banka Credins, ne flasim gjuhën tuaj. Tring Digital përtej kufijve. Tring Digital përtej kufijve. Vetëm me 2000 lekë shtesë. Tring Digital përtej kufijve. Pra, bëj si unë. Konsumo produkte shqiptare. Bli shqip. Çelësi ju uron gëzuar. Kush njofton? Gjen. Mendoni Pasha Holiday. Gloria nga Bojrat Neon dhe muret tuaja do t'ju jenë mirënjohës. Është e sigurt që jeni para zgjedhjes më të mirë. Chicken Farm, siguri dhe garanci për familjen. Prezente në të gjithë botën. Faner, frutat e gjithë botës të kthyera në lëng. Dhe natyra gjallërohet sërisht. Armo, burim i një energjie të pastër. Sa nuk ndihet. Armo, burim i një energjie të pastër. Blue Dieselin, karburantin krejtësisht ekologjik. Armo, burim i një energjie të pastër. Gotek Electronics hap dyqanin më të ri në Tiranë, pranë shkollës Vasil Shanto. Gëzuar festat. Gotek Electronics. Jeto thjesht. Alba Electrica. Ne vendosim standardet. Mapo, tashmë edhe gazetë e përditshme. Ne femrat e marrim gjithmonë atë që duam. Madame Apo. Prenotoni pushime me Alp Tours D. Shijo ndeshjen me Birra Korça. Edhe sot më e mira. Kuti me Birra Korça. Shijoni pushimet me Birra Korça. Edhe sot më e mira.